Ne ju dhamë qëndrimin tonë, besoj si ishte e domosdoshme edhe një takim i tillë, për faktin që kjo nuk është vetëm një problem i dy partive politike, por është një problem e marrë shqiptarë i pluralizmit në radhë të parë. Unë i shpreha edhe ambasadorit Lu, që edhe në kohën e komunizmit ne kemi vetuar 99.99%, por kanë qenë të ligjshme, edhe kushtetuese, por ka qenë një sistem diktatorial. Zgjidhje pa opozitën s'mund ketë. Gjithashtu, cekim pak edhe pjesën e vitingut, për faktin që me zgjidhjen e presidentit të ri, besoj që edhe vitingu ka rënë në aspektin moral të kësaj mazhorancës, dhe i kërkuam çardhas dhe prerë se këto nuk janë kërkesa të Partisë Demokratike, nuk janë tekat të Partisë Demokratike, për kundërzi janë standarde që edhe Partia Demokratike kësaj rralli i kërkon për gjitha partitë e tjera politike, si garanci për zgjedhjet. Kjo ishte shumë e rëndësishme në gjykimin ton. Gjithashtu i shprehim edhe gabimet që kryeministri ka bërë në raport me opozitën. E para ka zhvilluar zgjedhjet pishme dhe lokale duke i manipuluar ato. E dyta është i vetmi kryeministër gjatë viteve të fundit i cili nuk ka ofruar konsensus për reformën zgjedhore. Ndoshta mund të ishte edhe një gratë që ai ra edhe duke në shej mos përgjithësit besoj të madhe kombëtare dhe ndodhet përballë një faktit i cili e vetmja mënyrë e tij është dorëheqja për t'i hapur rrugë zgjedhjeve që ne mos kalojmë në një krizë të thellë politike si duken gjasat. Gjithashtu, unë i shpreh edhe ambasadorit të OSB-s që ai është përgjegjës kryesor për këtë krizë, për faktin që ai është shprehur publikisht një vit përpara që nuk ka kohë për numërimin elektronik, një kohë që sot thonë ka kohë. Pra ishte një shprehje e papërgjegjshme e tij, ndoshta për shtyr mandatin e tij, se kur ka probleme në Shqipëri, mandati ose OSB-s shtyhet. Pra ja tham ballazi edhe ambasadorit këtë gafe diplomatike që institucioni i tij ka bërë në raport me zgjedhjet. Kush ishte qendrimi i ambasadorit? Pati ndonjë kërkesë nga ju? Aty pati normalisht edhe një luhatje me sa vrejtëm ne në aspektin diplomatik, nuk ka një unifikim me qendrimeve dhe shërbazëve të Bashkimit Evropian, por gjithsesi ishin ato opinionet tona që në shprehëm, ato vetëm na njohin thjesht me materialin, madje kishte një draft që thonte edhe për zgjedhjen e presidentit, megjithëse ai ishte bërë fakt i kryer. Por ambasadori amerikan thonë të akoma nuk është votuar përse i ka hapsira. Si duket, mazhoranca ka qenë qartë në agjendën e vetë, pra këto pazare kanë qenë kohë për para, është thjesht ato po luajnë një teatr me politikën shqiptare, por edhe me qytetarë shqiptarë, edhe për çështjen e presidentit, një mazhorancë pa përgjeshme cila i kalon në heshtje 3 randë për zgjedhjen e presidentit, një kohë që ai ka qenë një pazar i mbyllur kohë më parë. Tashmë, pse u shpreh që vetingu në aspektin moral ka rënë me zgjedhjen e metës president? Po besoj se tashmë është e qartë për çdo shqiptar. Zoti Rama ndërtoi kazën opozitare, protestën e madhe me 21 janar pikërisht kundër metës. Madje atëherë na premtoi që kur ne të jemi në pushtet, nga votimi 15-0 i gjykatës do të bëjnë 0-5. Pra, kjo ka qenë lufta e tij personale kundër Ramës, institucionale si opozitës. Ne ka dhënë të garanci në mënyrë publike, unë kam qenë pjesë e opozitës në atë kohë. Në këtë sens, besoj që s'ka kuptim asë vitingu, asë kaza e Ramës, asë demagogjia e tij, pak të mos ta përmendin të heshtin që do të jetë një turp kombëtar. A ju kërkuan ambasadorët të futin në zgjedhje? Jo, nuk pati një kërkesë të drejtë për drejtë, pavarësisht se ky ishte thelbi dhe qëllimi i këtij takimit, por besoj ato diskutimet tona, sugjerimet tona ishin përtej asaj dëshirit dhe besoj që më tepër ndjejnë veten fajtor të kësaj krize. Madje në një moment ne i ngarkuam ato edhe me përgjegjësi si përgjegjësit kryesorë se vjen po zhduket po futet në një krizë të thellë për faktin që disa prej tyre janë treguar edhe të njëanshme në qendrimet e tyre. Okej, faleminderit.